Ministrë, përdu më nalë të tre vjetore. Për para se më shkute të, të tre vjetore i qeverisës, so ka shënë fështirë, e ke marë ministrinë, në atë njojme edhe ma herët, kësë qëmë pjesë. Uh, so ka shënë fështirë me marë me uthejës në ministrisë që shumë e njështë, me sërtja me katër probleme globale, të njësë prej luftës në Krajinë, pa dhe pandemisë, inflacionit bëtërorë, gjitha këmë në senave, so ka shënë fështirë. Po, tash, si punë ministrisë dhe fështirësit dhe problemet që kanë qenë, nuk është se nuk i kam ditë, të thonë e kam ditë ku po hy në ministri, se kam punu edhe si shërbys civil për para në ministri të financa, kështë që i kam njoftë problemet e njoftë punën edhe nga aspekti profesional, por tash edhe nga aspekti politik, po normal që nuk i kemi pritë si qeveri, por edhe në si minister nuk i kam pritë që gjitha këto probleme globale, pra e përmene pandemija që ndodhë njerë në 100 vjetë, inflacioni i kësoj shkallë që ndodhë njërë në 40 vjetë, krizë energetike që njërë në 40-50 vjetë ndodhë, dhe më thonë, gjitha këto probleme, plus lufta në Ukrajinë, pra në kontinentin evropian, nuk është që ka për ditë luftë, dhe më thonë, gjitha këto probleme që ndodhë në mrena mandatit tonë të parë, ka qenë pak e imaginushme, me gjitha të konsideroj që e, të e marë parasysh edhe që ndrushmëri në qytetarve tonë, se jemi kalit me kriza, edhe bizneset tona, për në anën tjetër edhe fatin që kemi pas një qeveri të përgjeshme dhe të ndershme në krytë vendit, kemi arritë mi a dalin banë edhe i kemi pra këto rezultate dhe këto suksese për këtë tre vjeqar që e kemi. Minister, a për dirë sa zidë, dhe së që pa po në emision gati si 5 ashtë më ditë, për dirë sa narrativat të opozitës dhe këndërshlarët juj politik, edhe ekspertëve ndryshme ekonomikë për akuzat që s'ka sukses për të, të tri sigurisht për dirë sa lakote emri tjetë, studio mini vjetë tonë, është dhe bërës edhe obligimi si cilët një dhonë në dhe pajës A keni pasë, a koncidroni për këto tri vjetë që keni pasë, keni pasë tash potin lësë kërë të tjerët, për kuptoni për prepuzitës që e kam, a koncidroni që keni arrit me pasë sukses. Për te, balafasim në këto katër krizat globale, a keni pasë sukses në to tri vjetë qëverisje, në financa, në ministrin të lënju e udhëhesni. Pa tjetër, edhe në financa, edhe si qeverin tërsi, më kujtojtë në fillim, edhe kërë pa të marë mandatin, Mu më kanë thirë nëse zga bëjnë interpellancën e parë, opozita dhe patën të thonë ku janë shtesat për fmi, ku janë premtimet, ku janë të tjera, të s'kine mi mujtë mi bo, ku dëni mi marë paret, ma bëjshin e tërë. Edhe unë jo pa të bo që paret kemi mi marë se kemi me nalë hajni. Do të thonë, mjaftën me nalë hajnia edhe paret gjindën. Se nëse shkojnë 53 milion euro për me pagu dënime ndaj një kompanije për me shtru asfalt, e cilat mësanej kanë regjistru si investime kapitale, Dhe më thonë ato figurojnë si investimi kapitale, besoj që nëse nalët hajnia, nalën kështë përdorimet, mujnë mu më gjetë edhe parët për shtesa, për fmi, për lehona. Dhe më thonë, kjo është një prej premtimev që e kemi realizu, e që jam krenarë, se disa gjana dhe poharon me kalim të kohës, po kjo është bërë bon në gjashtë mujorin e parë ka fillu. Dhe më thonë, endë pa i bërë gjashtë muj, e kemi fillu si premtim me realizu shtesat për fmi dhe për lehona, dhe ta shiki 400.000 fmi që marrin shtesat gjdo muj, edhe i ki dikurat 50.000 gra lehona që kanë përfitu për i kësoj masës. Dhe më thonë, është nalë hajnia, janë mundësu shtesat e fmive. E kemi nalë gjakder dhe në ndërmare publike. Dhe më thonë, ka njerë, se po do të me i përmenë, do shtadhe disa gjana prej filimit, se po harohet si kanë qenë. Ju kujtohet që telekomi dritë me sy nuk ka pa për shkak të mbipunësimit edhe për shkak të kontratave zhvatëse. në fundë, Pra, kemi arrit që vitin e kalium ka dalë profitabil. Pa qka që ende po e ndjekin disa fantazma prej të kaliumës, mirë po si tërsi, ndërmarit publikë është nalë gjak derdja, edhe ta shiki shumicën prej ty në profitabile e me rritje të vazhdushme që po shpresoj të gjitha do të arrinë në një stadë edhe pastaj të përshinë edhe në fundin sovran. Vec me të adhonë një fakt, se do më thonë shpesh po përmendet edhe kjo punë e nepotizmit e punësimev. Nepotizm e punësime e, e mbushë me militant ka pasë në të kalumën, telekomin, kush do që e ka marë, cila do qeveri që e ka marë, në fund mandatit e ka dërzu me ma shumë të se sa që e ka marë, beso ju kujtojët gjithve, gjithë ato abuzime që në bakë, jemi qeveria parë, që do të apërmbylli mandatin në telekom me ma pak të punësum se që e kemi marë. Dhe më thonë, veç për me ilustru se qka ka ndodhë, qfar transformimi madhë ka ndodhë të të publike nëse ju kujtohet, e kemi pasë dhe një farë obligimi të instalume dhe një farë monopoli që Mercedesi i ri që e prodhe Gjermani, kur të vje këtu, o dashtë me shku mi dha 100 euro me këqyrë a o prodhu mirë. Në dhe në dhe është thikë. Se ta shë harru e do këtë gjo normali, sepse o bë pjese për diqë mëris, mirë po kujtëne që që to qeveri, që kanë qenë më përpara, që ta shë pretendojnë që kanë interesin e qytetarve, dhe dhënë, e kanë instalu qatë zhvatit cilën ne e kemi hjekë. Aki sovranitet në gjithë vendin, edhe këto qytetartë po e shohin, përvërsi që ka thotë opozita, dhe këto e konsiderej sukses të jashtë zakënshëm, dhe më thonë, nuk e di, për shemull, a e ka di dikush që farë në gjyret fasadës ka në dërtesa e komunës Leposavicit. Se as foto se kemi po, as në media, as gazetartës kanë gudzu me shku e le më politikë kurse tasha e pjesë e vendit, pra është si kurse në gjithë pjesën tjetër të teritorit, qytetarët atje jetojnë të lirë prej bandave kriminale dhe ka sovranitet si kurse në të gjithë vendit. E kemi levizjen e lirë pa viza. Dhe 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 këto mës të harrojmë, se nga njerë po mundohen me u relativizu do arritje. Dhe dhe dhe, dhe, thone, dhe, të thone, dhe me dhe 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 dëshmu për kushtimin tonë për luftimin e krimit të organizume dhe korupcionit. Dhe më thonë, kjo ka qenë kushti i fundit që patë mbetë, apo jo? Se për ndryshë atë atyrë të provunë dhe tokë me dhonë, mos po i marën vizat helbete, po së ndodhi. Po në raportën nërkomtare se për këtë korupcionit nuk ka pas, këmë i ditë sa në të në farë ndryshimin në rënditi, minister? Ja, që s'ka pas, është komplet e kunder dhe raporti progresit ma e nje, progresin, luftimin e ekonomisë informale, se tash një pjesë e ma dhe krimit të organizume dhe që është bo. Nëse ti në vetë zgjedhor ki ramje të tatimit që e mbledh për i korporatave, aty disht ka u të ndodh. Në korupësia nështë të ndodh. E kemi trend, nëse me rëshe trendin e të hyrave, vitet kur kemi pas po zgjedi, mbledh të tatim ma pak. Jo përse ka ekonomia, ose Nështë e në morvesh. Nëse që është krim, që është korupësia, që është ndodh ma. E... Gjatë këti mandatit qeveris, i kemi në 900 milion euro marveshe ndërkomtare financiare. Dhe në tonë, këta nuk e bojnë institucionet financiare ndërkomtare me një qeveri që nuk i besojnë e që mendojnë që është korruptume. 900 milion? 900 milion. Për trijet? Po, e përveç asaj, pe i 900ve, 400 milion janë grante. Dhe në tonë, 400 milion janë pare që s'kanë me u këthy. Sion Do a, kje, a, investim, kredit, po. Sion kredit nuk kanë me u këthy. Nësë ju si kujtojtë gjysa e këti granti, pra rrët 200 milion, janë prej MCC-s. Për cëllë ju kanë, kanë akuzu që i hupët si shansë? Po, leqës se kemi hupë, bile kam qenë këtë studio të kujtojtë po. që dhe isha ka u bo. Po, se dhe e hupët, po. u treshe. Po, edhe unë si të isha që i kini hupë, shka që i Po, isha ka me u bo, dhe leqës u bo, po ka qenë fillimisht 180 o rritë në 200 kurse programin me MCC-in, kure pa të ta këta herët në vitin 2017, nëse ju kujtohet, pa të ndalë njerë pa në thonë 500 milion, ta një ronë 400, ta një 200, ta një 50 në fund. 49 milion euro ka qenë dolar. 49 milion dolar, për shkak se, thuët specifikisht, qeveria atë hershme nuk ka ofru dëshmi që është e gachme me luftu korupcionin. Kjo ka qenë arsua, pëse ka në ra, përse të në është ngritë shumë. Po thonit që arsua, argumenti ju që jeni kini fëtur korupcionin për 49 milion um, dolarve, kini arrit në 220 milion? Po pa tjetër, do më thonë, edhe këto për e thonë, këto e dëshmojnë edhe të hyrat bugjetore që e në ledhë, pra gjitha këto e në sukseset, hyrat tatimore që i kemi më ledhë, e për 1 miliard, kratasu me kërë kemi marë. Dhe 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 në tash, mrena një viti, më 1 miliard euro ma shumë të hyra, Së sa kura kemi marë mandatit. A mund të argumentot këtë sh... për shakë sukses që parë një mi mbjetë, mi mbjetë të të dhe këni në alë ekonominë informale, apo këtë bëjmë rritin e tatimit dhe taksave? As, as një norm tatimore se kemi rrit, heq. 10% ka qenë tatimi fitimit korporata, 10% është. 18% ka qenë TVSH, vëshëja, 18% është. Tatimin pago 0, 4, 8 edhe 10% me shkallë, po maksimumi dhe 10%, dhe më thonë, këto e norma tatimore, as një nuk e kemi ndru, por po 1 miliard euro ma shumë, e që bugjeti, qysh në vitin e dytë, e ka kalu vlerën 3 miliard euro, pra shumë e bugjetume. Kur pa të mbo negociata me LDK dëkën atër në qeverin kurti në prokurishte, insistimi ty në ka qenë me shtim program që në fund mandatit me bo bugjetin 3 miliard. Në thëjshëm, po s'ka lidhje, bugjeti vje vedetiju, pa hajde të mire me vesh për masa qysh me luftu korupcionin, qysh me qitë venin binar Buzjeti vje vetë, Jo, e konsideroj që në fund mandatit. Në tonë, na e kemi bëta shë vitin e dytë. Tjetra, rritja ekonomike në këto tri vite, pra 21, 22 dhe 23, nëse e shëh me vlerë, sa i është tu vlerë ekonomisë, i është tu 2.9 miliard euro. Dhe më thonë, viti 2023, ekonomia e vendit, brutë të prodhimi vendor, ka qenë 9 miliard 650 milion euro. Apo gati 3 miliard, më shumë se kur e kemi marë. 6.7 e kemi marë. Kjo në nënkupto që gati 1 miliard në vetë jënë shtu. Viteve ma herët, 200-300 milion euro në vetë jënë shtu. Dhe më thonë është dashë 3 vjetë për me u shtu 1 miliard. Të ne, 1 miliard në vetë, më thonë shpejtsia, rritjes ekonomike, pra bruto prodhimit vendor, është tre fish ma shpejt. Për kristë këtë dëmunal, të, të rritja e produkteve edhe <clears throat> zhvillimit ekonomik. A, opozita Gjatë të soj kohë, në studiu tonë, ju kanë akuzu si faktikisht ju të s'kini botë zero, zero rritje, rritje ekonomike. Bili përthojnë që ju s'kini kontribua, s'kini mu biznesëve në këtë rritje, pesuin propagandë t'jujen, propagandë t'qeverisë t'jujen konkretisht, a, se nuk kini bo rritje, nuk kini arritë asë të i biznesët, nuk ka rritje, nuk ka rritje dhe ekonomisë, dhe që a i thukë punë e minister, për dirë sa ty përthu tjera, ato përthojnë që është propagandë, s'kanë bëhë kurgjës, s'ju kanë imu bizneseve për mi kryu dhenë të rejatë punës, s'kanë kryu klim të, të mirë për mi bëhë biznesën këtë venë, s'ju kanë imu bizneseve, s'kanë imu në shtimin e hapin e venëve trejat punës, nuk ka rritje ekonomikë në Kosovë. E, për të, të dirësaj për argumentoni minumë? Shifrat të tregojnë rritjen ekonomikë dhe kjo është pak në testushme. Normal që ka pas edhe pengesa gjatë rrugës, si që shështja që ndështa e ka stopu edhe hovin e sa so është dashtë më konë rritja shumë e lartë, se ne e fillu me 10%, por do dhe lufta në Ukrajin, do dhe në gjitha këtu kriza globale, dhe normal që mund të kjetë një nga dalsim të rritjes ekonomike. Me gjitha të për 3 vite, mesatarja rritjes ekonomike o 6.2%. Të shka ka bo qeveria për me mështet këtë rritje ekonomike, kjo mund të dhe të vërtetohet, sepse le ka pas rritje ekonomike, për kemi bo dhe pa deficit. Dhe më thonë, edhe që a rritja 300 milion euro në vjetë më herët që i kanë bëha ta, u konë për shakë se 300 milion euro kanë marë 200 milion bërqë edhe 100 milion para ta këpës. U kanë barë rëshekum dhe për një vjetë. Edhe ata për jo këzoj bëjës, rritja buzirë të jo është për shkak të rritjeve të shmimeve, jo për shkak të zhvillimit të se... Ja, ja, ja. Tash, për du me unal të rritja dhe shka kemi bëna. Me që të pare që i kemi mledhë, do dhe shka kanë ndonë të kalumen, i kanë mledhë pare të tatim paguzve dhe kanë vendosë një projekt, një autostrad, një miliard euro me bovë edhe kanë thonë perrisëm ekonomin po hapën vene të rejatë punës. Në ashtë e në hapë 2.000 vene të rejatë punës gjatë kuës sa o kanë të ndërtu, po momentin kërë ndërpre punimet në autostradë, dhe që ata 2.000 kanë me pa punë. Në më thonë, kësë është dashtë me gjithë punë tjetër kunë, po nuk ka qenë rritje që ndrushme. Edhe përveç asaj, s'ka pas asë qarkullim të parës në ekonomi, se so, një miliard euro jë ndonë një kompanije që e pare shumica e tyne ka dalë jashtë, menerë është eksportu euro. Qa kemi bona, jemi fokusu në mështetit të prëdhuzve, të vegjel që kanë synim për rritje, për eksport, start-upëve, trive bizneseve të grave. Po paras gjithash, do thonë, paras e mi këto masa, na jemi siguru që gjithi të në barabart. Do thonë, që shë thash, nuk ka pas biznese për cilat ministri thëtë më së me kontrolu ose filan biznesit falja kësoj here, këqërë here herën të Ka pas në kalimë kësë interferimi për dhe sa mi bëngë të krasimi, minister? Që pas. Ka, ka fakte? Po, fakti maj mirë është veç këqëre grafin e të hyrav, që se printohet me të apru, po e, e postajnë të ardhmen, e shë grafin e të hyrave në vitin zxedhe, kur ka pas, bjen. Të po e morin të korporata, në vitin 2019. Ja, diso ka qenë bledhe e tatimit korporata, që ka mledhë shteti për i bizneset, të mdoja. Ka qenë 85 milion euro, 95 nësë zga bëj. Dëmë thonë, 90 milion euro ka qenë mledhe e tatimit në fitim në korporata. E disa është tash, ditën 2023, 185. Ku kam ebë në 100 si milion? Ha? Po kam ebë në 100 milion? Po saktë, jo, na, na pim ledhim, ata si kanë më Se ka pas të rajtim të pa barabartë. Dhe më tonë, fillimisht, kur i trajto barabart, ka konkurencë të lirë, Më ndëjë edhe bizneset që vëllonë në tarë më të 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 të, të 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 korporatave, e jo të korporatave nga të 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 mas pare nuk më lidhë të atim prej qasajt madhës, e pas taj do tjera ma të mesme që nëse ma të vogla, s'kanë shansas me konkuru, edhe i mbytë, do të me falim e në tu. Kërse tash gjithë të barabartë, para shtetit dhe para ligjit. Tjetra, këtë të bën investime kapitale, nëse ju jetë bërgjë kompanive. Kure kemi marë në qeverisin, bërgjë, faturat e papagume, dhe më thonë, ju këj bërgjë që i mirët si kredi, po fatura e papagume, që në konë fatura të dorzume në qeverinë qëndrore, pi përja shtoj komunat, vetëm qeverinë qëndrore ka qenë 140 milion euro, përveç borgjit shprënsimi që konë 180. Shprënsim 180 milion, fatura të papagume 140 milion. Ta shë kemi pru në 30 milion euro është në fund të vitit 2023. Dhe në thonë, 110 milion euro jënë fut në ekonomi të qëto bizneset e vogla dhe të mesme që gjenerojnë vene pune. I kemi rritë subvencionet në bëjtësi. Tash për tash, dhe në thonë, bëjqit e Kosovës janë matë të subvencionumit në rajon. Dhe këto e ka thonë Ministri Faton Peci disa herë dhe ajë vazhden në përshdo studio me detaje e mundë të mi u tregu se që është bo për bëjtësi. Kemi bo mbrojtjet biznesën nga kriza energetike. Dhe në thonë, bizneset tona, produsit tonë, kanë qenë matë mbrojturit në rajonë. Pra, nuk e kemi leju me urrit qmimi në mënyrë që ata me vazhdu me qenë konkurent. Kemi subvencionu për her të par kredit investuse për prodhust. Ska ndodhë kur më për para. Dhe më tonë, kalëzëma një qeveri që i kam shtetë prodhustit, duke a subvencionu 20% të kredis investuse. Veç me që mas, i kemi mobilizu 100 milion euro investime në kapacitet prodhust. Ma 100 milion euro ka ndodhë, kur më për para. Kemi superpunën, kur ka ndodhë ma përpara me më shtet, shteti, një biznes, me pëndësu të ri. Ka pas shumë të nëndësimit e superpuna që nuk po paguin endë dhe pare. ka është të ndodhë ministrë të kjo? Ka pas pi medjave, pi kolegë... Dali më dhe aty. Mirë, po vetëm të pajtojmë fillimisht, që kur ma përpara nuk ka pas një shtetin këtë shkallë për bizneset, por edhe për trit, ku shteti thëtë unë ja o paguj punën e parë. Këta kemi pas premtimë dhe kjo është premtimi realizu tash probleme që ka mund të kjetë pas, ka pas në vazhdimësi, por që është në fillim, se na viti i par ka qenë edhe pilotim, dhe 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 edhe bankare. dhe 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 janë mundu me shku, po janë këtu i mrapa sepse lëgaria ka qenë gabim. Do nënë, kjo është një rast. Ka rastet tjera kur bizneset mund të kjetë dhe bizneset pa përgjeshme që abuzojnë. Do nënë, qeveria i qetë mjetët, por biznesin nuk e pagun e, puntorin, duke i thonë qeveria së ne ka qenë. Si Super puna nuk ka kurzit vërtet i këpjes, ose ja, tash... lëgaria, ose ka bizneset pa përgjeshme si parjush? Po, Super puna o sistem. Sistem. Do thonë, sistemi nuk gjithë me thonë, po. thonë, fidonit s'poja qese e kunonit po. Po. Kusht do që ka të atë e sistemi i qëtë mjetët. Tash, ka dhe kriteret të cilat pra jenë kushtet dhe kriteret që të lejen vetëm 30% fuqisë punëtore, nuk të lejen, dhe më thonë, ma shumë me marë për mësë me liju abuzim, që mësë me hidi dikush me qelë kompani fiktive dhe vesh me marë punëtor që se ka dhe monitorim në teren, pra në vazhdimësi shkojnë stafi dhe kontrollojnë, dhe më thonë, jemi mundu në maksimum që të ruhet edhe që ndrushmëria fa gjatë. Dhe, tash ka pas sukses të jashtë zakonëshëm, dhe më thonë, mëj me thonë, është masa majë sukseshme në rajon. Dhe më thonë, i kemi 10.000 tri që janë në punësu për mes platformës Superpuna. Dhe lojmi, haloma i mirë është, që kër e kemi këqyr, kur ju ka përfundu per jula 6 mujore, sa so kanë vazhdu, se që është, është detaj kështu triki që, që do të me pas sa so, so po ka sukses real, kanë dalë që dikun 67% e atyre që ju ka përfundu 6 mujore i subvencionun për qeveris, kanë vazhdu me punu në kompaninë e njëjtë. Dhe më thonë, 2 të 3 të të vazhdoj me punu në kompaninë e njëjtë. Kjo është suksesi jashtë zakonë shumë. Nuk ka të bëj kurzit i kësë, si arrobe argumentimin ose dërëndësimin për shkak të mos pagesë, De... kjo ka sinu një për shkaktarë. Ato, ato vetëm për e si thëmë që brekt. zakonisht kemi të bëjmë me disa rastet izolume, ku kryesisht gabimet, pra kanë në anën e biznesit që ka plëcu në dhonën. A ju në kry, nuk, a ju në kry këtë zila këto minister? Të gjitha që kom. janë raportu, ose kanë kontaktu, dhe më thonë, i, zakonisht tendenca me u zhidhë shumë shpejt. Ministrë nga shkojnë shumë shpejt minutat, kur folin zakonisht për ekonomi, shkojnë shumë shpejt. Edhe, nga kanë metë edhe pak minutat, edhe kom, kom kem shumë sërët e tjera. Akuzat kërësorit që si vinë, është që si gjatë qeverisë, si që si gjatë një mitë shmitar, ka pas inflacion. Uh, pre opozitës është në koni, ju ka pasë inflacion, gjithë kërës i kretë botën, gjithë tani, po ju nuk keni arritës, keni bo kërës i përqështë në inflacionit. Zatën si ju keni dojnë dimës të të arve, i keni dojnë disa pjesë, po ato i bili ato cilëconë dhe silë moshë. Uh, tash, edhe silë moshë dhe si kom me masën përshka për këtë dështimit ekonomikë. Kjo është narrativa që në ka ndodhe gjatë gjithë saj kohë në studi Kërë në cilë këndër përzizim, mënges të asë e pjesën, përstojnë të cilat të jëndonë këtë studio. Pa tjetër, tash, fillemisht, dhe më thonë, që ka potentuat për opozitës më paracit, të thuj se qeveria ka shkaktu këtë inflacion, që është pa vërtit. Në thonë, që thëtë dhe ju, ka inflacion që është importum, është i nivellit global. Por së edhe në... Isin, sa është ministrë, që a kini bolë, që a kini arritak. Edhe në Amerikë... Se na im vetë dëshmi, edhe në Amerikë, o anë thonë njërës për inflacion. Edhe në Gjermani, dhe më thonë, në kem familjarë që jetojnë jashtë, edhe në tregojnë se si janë qmime të datje, dhe inflacion ka, që kemi bon ne, Na, fillimisht, jemi fokusu që me imështet shtresat më të sënushme. E dini, kemi pas masa për mështetjet pensionistve, të studentve, të familjeve, të fmive, gjitha kategorit të cilat janë konsideru të cënushme kemi mështet. E kemi tash masën për subvencionim të energjisë elektrike. Fillimisht, ishte kemi pas kursimin, e kemi subvencionu, kur ke kriza energetike, 200.000 familje, tash e kemi 61.000 familje përfitojnë pej subvencionimit gjdo mujë, pra për periudhën e dimrit, e, subvencionim të faturave të energjisë elektrike direkt në fatur, që i bjetë dykun rrëth 20% e konsumatorëve më të varfër, përfitojnë nga kjo masë. Dhe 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 jemi mundu me i targetu fillemisht So të kanë qytetarëve. so kanë diku ato si pesionim, dim, a, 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 që ju pesunin, dim, si ju shdojmë, për student, për penzioner, është qëjtë lemosh, zatën, A, ta sh... Shefe, për dikën... Si ka si në e farë shumë e modhe që ka mujtë me të letësu ato, ashtë ta për momentin ka si në kështu e mi përës. Për du me majtë pozicion të kjo pjesë, së majtë pozicion. Për, për dikën, për si kur disa prej politikanëve të opozitës që jenë mësu shumë a matë mdoja, ndështë ta dhe 100 euro e 200 euro jenë lemosh. Për ta mund tjirë. Jo, jo, kom farë shumë e së farën minister, 100 euro sëtë po janë për çdo kë, do thonë çështja është apo më me ndihmë ata që kanë më shumë të nevojë A e para, ka zbut kjo, ata keni kundërpërgjigje për ato që janë lëmosh. Dhe e dyta, pra edhe një herë, kjo është mbështetje dhe nuk është ata mund ta çojnë si dojnë. Banka Botërore e ka çojtë pak më e madhe mbështetje në rajon. Banka Botërore. Do thonë, tash mund ju mund ta merrni çka thot opozita, mund mos besoni as çka thonun, Por, besoj një bankës botërore, është institucion kredibil, e ka qujtë si pakoja më e madhe më bështetë në rajon me 4.3% të GDP-së. Po përveç kësaj, do më thonë, përveç pakos më bështetë na i kemi bua dhe dy ligje të cilat kanë posunim me më bështetë qytetarët. Ka qenë ligji për qmime tavan, dhe ideja ka qenë me kufizu normën e fitimit, pra mësë me abuzu të rektartë, dhe ka qenë ligji për pagën minimale të dyja këto ligje, pra ligjin për çmime të tavan LDK ja e ka çun gjykat kushtetuese me bllloku dhe gjykata e ka rrzu, kurse ligjin për pagën minimale AAK-ja e ka çun gjykat kushtetuese dhe ende çndron aty bllloku. Do të thonë me njënën kishëm ndihmu që mos më rritë qmimet që shënë rritë në atë mjërë galopante, qmimi vajtë pra poshtë këtë në normalitet, për ju kujtua 3 eur gjys e gjyse pa të nëquë dhe të rektarë. Për dërësa importi ishte thon, 3 eur gjyse me abuzim të një të trektar që qeverisja e mahershme ju pat nda një 6 milion euro si pat keq. A ka qena e lëmush, po se kanë pa qytetarë, kanë morë bizneset dhe ma, ma dje kanë morë mas shumëti që ato bizneset që kanë fitu mas shumëti në pandemi, supermarketet. Një supermarket të supermarkete u quni mbrojtën kërë ertë puna për qmime të avanë, Tha njo, mësi ngusë një këtu, se tregu i lirë, letë bojnë që ka dojnë. Do thonë, letë parën që farë të në prej qëtë Për qështën e smime, po, si nuk kaloj një propozim për qështën e naftës, landës të parë. Ata e kemi provu qytetarët gjithë e dinë, për shambull, për zvoglim të vëshës, nëse për flisë, nëse po. për zvoglim taksave. Zvoglimi taksave, në një situatë të tilë, ku ty qmimi të dy fishot dhe tre fishot për shakt manipulimit, krejt që bën është nuk e ndimën qytetarin, veç e rritë e fitimit për trektarin. Na kemi pak, po, kemi pas zvëglim nëse ju kujtojtë në pandemi, PDK, LDK, e AK, e Nis, e patën votu, me ullë të vëshën në gastronomi prej 18-ve në 10% nëse së zgabaj. Apo? Po. A është ullë në qëmim diku? Askund. kundë. Në thosë, ka reflektu në ullë të qëmimi të ajo. Për kundë razy, vetëm është marë diferenca, është në bajtë prej pronarve. Pra, një legjit cili kishme e o jetën qytetarve duke vënu të në margjën e fitimit biznesë, pra që produktet esenciale për produktet bazike bëtë fjallë më kanë ma lirë, po pozita ka qënë gjukatë kushtetuse dhe ligjit tjetër i cili kishme rritë pagën minimale, i cili kishme ndihmu të gjithë të punësumve që janë nën pagë minimale, ose që janë me 170 euro ashë, kishë më ndihmu me rrit paga, e për ma te të për... Unë e si pjesëve që janë të rritja paga, të gjithë punësun vetjirë, a i leqë para sheqë edhe shkallën të atimore me 0% me ngritë pak o. manal, që i bjekë gjithëve në bjekë ka pak me, me na metë pare ma shumë gjepë, se paguim ma pak o. të atim. Ministre, e përmenëm pëllim të emisionit rritjen ekonomike, za të e dim që si ka pasë edhe inflacion, edhe kundër shtartë, dhe edhe ekspertë ndryshmë të, të ekonomistë, Po inflacionit është normali që inflacionit, pas inflacionit e ketë një rritje të të hyrave, edhe përshka këtë sëslimeve. Cëla është të vërteta, cëla është këndërë përgjizja, a ju i ka rështi këtë në skeptikve dhe ka rështi këtë në akuzave si vinë, që si në fakt nuk ka rritje ekonomike, për inflacioni, pas inflacionit, kur qelit ekonomia, e, e boni i farë kapërcimi edhe rritët, rritën në numrat, rritën shifrat, e në fakt i bjenë që si nuk është rritje ekonomike. Tash, Rritja ekonomike, 6.2% mesatarja që për vite, 19 .2, 19 .2 dhe 3 vite, 21, 22 Minus inflacioni, kur ja ke heq inflacioni, në është është rritja reale, jo nominale. Dhe më thotë 6.2% është pas inflacionit. Kërse të hyrat, qëveç më të adhonë si shembul, se dëgju, e këm dëgju prej opozitës këtë argumentin, sidëmës gjatë viti 2022 që të hyrat nuk e nërit, po ka pas inflacion, pra ndaj. Një piesë në vitin 2022 edhe ka mujt me rezultu ndoshta një treta e rritjes hyram. Nëse e nërit për 200 milion euro të azojmë në vitin 2022, dikunje 60 milion euro kanë mujt me qenë si rezultat inflacionit. Pjesa tjetër ka qenë si rezultat edhe i rritjes aktivitetit ekonomik, por edhe formalizimit të ekonomis. Po, dëshmija ma e mirë është tash, përshamu të i marëm dy mujtë e partë të këti viti. Këta dy mujtë e partë të këti viti, inflacioni ka qenë 1.8% në janar dhe 2.2% në shkurt, mes atarja 2. Apo, e diso e në rritë hyrat të atimure, 20%. Dhe më nëse ish, kishen totalisht rezultati inflacionit, kishen pasme u rritë dhe të hyrat vesh 2%. Po të hyrat jenë rritë 20%, inflacioni e rritë vesh 2%. Që i bjetë 18% që tjetër, është rarisht rritja reale pas inflacionit që në kuptë rritje të qëndrushme ekonomike, të aktivitetit ekonomik, por edhe një pjesë prapë, si që thash, formalizemi ekonomisë. Pa ndryshu asë një politikë fiskale. Kështu që nuk që ndra nësë kjo argument. Minister, pëse së rritë në roga, që ka ndodhe? Ka shqenjë me për vërëmtimeve të famshme që në përdojrë në pjesë në rënisët satires, ndaj kërë ministrit si të varëfër, për jemi të vjedhur. Pse nuk u rritën pagat? Pse nuk jemi këmë ditë përmisim të mikshenën sociale në vend? Ne, tash, roga do të në bëjmë dy ndarje, sektorin privat dhe sektorin publik. Në sektorin privat, rogat rritën nga pundonë si privat. Por, dhe më thonë, qeveria të, të mund më të, më të mështes, na kemi bom shtetje për me i rritë pagat vitin 2022 nësë zga bëjë, në fund vitin 2022, ka qenë pështetja kush dhe që i rritë pagën, na kemi subvencionu 50% për 3 mujë. Zdia ju kujtojtë, dhe kanë përfitu dikun 7.000 punësum, që ju ka rritë pagat si rezultatin pështetjes qeverisë. Po sektori privat i rritë pagat kur të ka rritjet të aktivitetit ekonomik edhe rritje të punësimit, gjo që edhe pëndodhë. Në thonë, punësimin e kemi marrë me 350.000 persona të punësum, të deklarum në ATK, ta shënë 420.000 të punësum të deklaru. Në thonë, 70.000 të A ka zuna... rritja, a ka përshkak të asoj sikminojnë ekonomin një të drejt, edhe përshkak të shtimit të inspektorve, apo janë rritje e punëtorve? Në një pjesë, për këti 70.000, shi mund tjetë dhe formalizim për pjesa dërmu në janë vendet trejat punës. Këto e shetë eksporti. Dhe më thonë se është rritë eksporti këra me vitet para prake dhe ajo eksport dikush ato e prëdhu. Kësa jo, të disi pikta 70.000? Qëa e në qënë këtë i prekëmishin të marë formale? Êshtë të vështirë e po. përcaktush me sa so kanë qenë të formalizu po, me sa në tërejt. Pa kërinu më nëso vendet trejat punës jënë ha për to tri vetë? 70.000 70 vendet punës jënë shtu. Punëtor jënë shtu ekonomisë. Që pagun të atim, kërkush së si pagun të atim dhe pësiju ka tek, për shakë pre këtune 70.000, 20.000 persona i kemi si rezultat direkt i masave tona. 20.000 në muj me tregu me emën me mbi emën, ku shtu, sepse Loh, i kemi subvencionu. subvencionu Super puna, punësimi grave, qeveria për familjet, mbështetje tjera që kanë qenë për punësim të azojmë këta për veriju në kemi, për gratë që kanë qenë të mbjetura dunës familje, dhe më thonë, ka shumë e shumë masa, personat me aftësit kufizuara, tritë që hynë puni i shtohen tregut punës, dhe më thonë, 20.000 vendet punë, ne i dimë saktë kush janë që janë shtu tregut punës, sepse i kemi subvencionu ato vende punë. E 50.000 tjera janë si rezultat që ekonomia është rrit, edhe një pjesë e madhe... A vazhdojnë si rezultati... mishë edhe të rezultatishe dhe pas përfundimit të benefiteve po, edhe së supërtimit që ka onë qeveria me qenë? Po, pa Pisa tjetër, do më thonë, këta jenë, si pas dhjetorit të vitit 2023, këta vazhdojnë të jenë në punë. Pra, kjo kë, tërsia prej këti 70, 70 mishë. 70 mishë. Tash, të pagat, po e, e themë, të sektori privat, ka rritje të paga me gjithse më graduale dhe më nga dalshme, sepse një piesë edhe disa biznese endë nuk kanë reflektuar, që të rrisin pagat, po edhe një pjesë e madhe janë për shkak paga mesatare nuk po reflekton që po rritët atë shpejt, sepse këto vendet e reja që po shtohen, prajnë kryesisht aty të këpaga mesatare egzistuse. Përëndaj është fështir edhe të rritet me ritmin e shpejt, sepse për si është i tiru. është është i matematikore, të sektori publik, sepse kënë dëgju që është të bëhë edhe është manipulu edhe me qështin e pagave e, në sektorin publikë hera e fundit që ka pas rritje dyshifrore të bugjetit të pagave, është viti 2023. Dëndon viti 2023, viti i kalum. Kur ka hynë fuqi ligji i pagave, bugjeti i pagave i ekzekutuar, proqen pagu, është 17% më i lartë se sa viti para prak. Hera tjetër, para këti kësoj rritje dyshifrore, që ka qenë dyshifrore, ka qenë viti 2014 me 16% krahasu rritje të bugjetit pagav, krahasu me vitin para prak. Dhe në dhonë, nëse ju kujtohët, e prej atëherë, deri tash, unë jam ministri i tretë, në dashta me mandat më gjatë se dy vjeqarë, sepse nëse e heqen këtë periudën e pandemisë, kur një piesë ka qenë qeveria kurtin e dhe një piesë qeveria hoti më pastaj, dhe më thonë, Ministër i Financav jë mund, tash, është viti, pra, viti 4 që 3 vite, para meje me mandat më të gjatë relativisht ka qenë Bedri Homza në qeverin e panit dhe para ti ka qenë Abdullah Hoti. Dhe para Abdullah ka qenë Besim Beqaj. Dhe më thonë, ka qenë në fushatën e zgjeve të vitit 2014 hera fundit që ka pas rritje dy shifrore të pagave dhe mos ka pas. Në qeverisin Mustafa, ku Ministrë i Finansav ka qenë Abdullah Hoti, rritja ka qenë në vitin 2016, 4%. Në vitin 2015 e pa të nëbo një këtë qështjene përvojës punës, me ushtu qdo vit, u pa të bo me leqë, dhe më thonë 0.5% për qdo vit, por nuk ka pas rritje tjetër, dhe më thonë ka qenaj 0.5%, që pasaj 2016 është rritë 4%, që për dikë që ka pas pagën 400 euro, atëheri ka ra 16 euro me vërrit. Në vitin, në qeverin e panit, në vitin 2018, po rritë paga vetëm me kabinetit qeveritarë dhe gjyshtarëve. Nësë ju kujtohët, a i dyfishimi që patë ndodhë, s'ka pas rritje tjetër. Vitin 2018, vetëm ja kanë dyfishu vetës pagën, kabinetit qeveritarë, edhe gjukatëzve me aksident, për shkak se kanë harru dhe se kanë ditë që ju rritët dhe gjyshtarëve dhe është paga e lidhën me pagët kërë ministrit. Dhe në vitin 2019, është rritja prap 4%. Do thonë, Në vitin 2019 është rritja 4% e pagave për gjithë sektorin publik. Pra në 2018 vetëm për një grobë caktum, 2019 në kanë qenë për gjithë sektorin publik për 4%. Dhe edhe pse ka ndodhë kjo, rritje një shifrore dhe s'ka pas më për vitin 2014. Se vitin 2014 ka qenë fushat së zjedhore atëherë, në qërëshoru pa të nëmoj zjedhe, që pa të bloku e pas taj gjukata kushtetuse, për para zjedhev, qeveria i patrit pagat me 25% pa të në thonë, për të aplikush me pejprilit, jo pe janarit, që kure për këthe pasaj i bjëb në 20%. Dhe rezultati total, pra bugjetit që është rriti, ka ra 16% rritje bugjetit. Dhe më thonë nëse shofim flasim e shifra. Pas asaj, kur ka orë qeveria e re, pasaj PDK, LDK, kanë hy, jënë detyru me hy në program me FMNN, edhe me miratu ligjin i cili nuk leje rritje të pagave, pas bugjetin, për te i rritjes ekonomike. Dhe më thonë, kush do që thot i rriti pagat, kaqë ose kaqë, nuk e të e thonë vërtetën, sepse përvesh nëse ja kam sy me shke ligjin, se egzisto ligji që thot, pagat, mujnë më rrit vetëm sa rritja ekonomike. Ekonomiske. E na, qka kemi bo? Për shkak se në vitin 2021 kemi pas rritje 10.7%, edhe në vitin 2022 prap kemi pas rritje, Këto dyja bashkë i kemi mledhë dhe 2023 në rritja ka rezultu e pagave është mundësu tjetë 17%. Spëdia, po, ajo mi qartë, dhe thonë, hera e vetme në dekadën e fundit që pagat jenë rritë në nivel dy shifror, si mesatare po flasë, se diku dikuju ka rritë në shtamë më shumë pagat, dikush edhe ka mbetë me pagën e njejtë. Por si mesatare, 17% është viti 2023. Kështu që Minister, kemi rritp rritp basë, akomë, shumë i kemi rrit pagat, i kemi rrit pagat dhe asë kështë s'kish mujt me rrit ma shumë së. Minister, për du më nojnë të imesimit kapitale. Por. Të imesimit kapitale ka pas krasimit të ndryshme, me akuzat, dirit akuzat që përgënjeni, po boni propagand, nuk është të vërtet. Të imesimit ka të kapitale ku një të opozitës dhe në kuvend dhe në procedurit të ndryshme të televizive të onë që nuk ka diska ma shumë, është një të imesim kapitale që shka shenë për mdoket në 2017 në prej 349 milion eurove milion eurove, 349 milion eurove dhe nuk ka diska ndryshe. Gjitha këtu tjera ti te të një propaganda të kura moratit të qeverisë kurti. Tash, propaganda nuk është është raporti financiar, thon, investimet kapitali, si pas raportit financiar, pas shyrave financiare që prodohen prej Ministrisë Financat dhe auditohen këto, pra nuk është e pëthamon, Shpenzimi... Të më thonë një saglon këto, se për kom problema për zinë, kërpo kërpo të vini të qeverisë për grafikone. Shpenzimi kapital do. për vitin 2023 ka qenë 561 milion euro që po bënë opozita, është po mënohet pas taj me zbërthy. Me thonë që, jo se ti nështë a je i gjatë një të dhejtë, po pakom om je një një njëzetë. Dhe më thonë, ato dhe më paketu që shdush. Opozita po thëtë që investimet kapitale që po i prezentanë i 349 që nuk jenë totali investimeve kapitale, ajo është vetëm për ministritë. Po, po ne që dëherë e raportojmë si total, por mund të edhe të shofim Po, si ministri... 3 minuta e këndu i pjesë. Sëla është të vërtet ati mësimit kapitale. Krasimi me 2017, edhe kjo që vetëm vetë në 2023, të kemë 500 e so milion. Bos pasyra financiare së nëzirë për ministrisë. Në 2017, 2017, investimet kapitale kanë qenë 471 milion euro. Po, do në 470 me 560. E këta që ka pëthojnë, po është që qeveria ka pas 350-350. Po, sa investime kapitale qeveria, për vitë 2023 minister? Qeveria Totali investimit kapitali e 561 milion euro. Kërë thoni totali për 23-ën? Po, 200 milion euro, 210 milion euro jenë të pot komunave, po kjo nuk e demantën Ministrin e Financave. Kjo e demantën vetë opozitën, Besoj ju kujtohet që opozita dheke i ka bloku komunat ose spjoje pare. I krishtë të kje do shtë amunajt, se pa të... Dhe dhonë, ata vetë për e demantojnë vetën, sepse në vitin 2017, bugjeti i komunave ka qenë 110 milion euro. A ju një futën 2017 në bugjeti i komunave? E, se, e... Po, e të na nëse dojna me da do ashtu atëherë 210 është. Po është dy fishi. Dhe më dhonë, qeveria kurti ju ka dhonë dy fish ma shumë bugjet komunave, sësa qeverit para prake. E si vjen, 2024 të në bugjeti komunav është nëse zgaboj 232 milion euro. Minister, ka pas shumë akuzat të ndryshme për blokimin e parev që ja botë komunav. Këmë këtë i shumë unës për shtinë, nëse zhjithan në të martën i kësha në ngretuarë në PDK Zotin Shasir Totaj, edhe tha neve në i ka ndonë disa 900.000 euro për prizerenin, për gjarë dhe të investimeve kapitalit, qeveria i ka ndonë për komunat, cëllat qeverisen nga vetëvendosja. Ka pas akuzat të ndryshme, edhe këtu nga ishë ministra të linjes tonës, që kanë qënë që Musafir tonë, edhe në gjitha njena, studi të njena, edhe, edhe denuncimin nga kryetarët e komunave, që po bëni dalim të ndomis e buzjetit në për komunat ku qeveris opozita, edhe në komunat ku qeveris një jo. Zatë një pashtë disatë disa statistika, kënë ka zhado pare për shtimin. Me gjithë respektin për një qytetë që shtimja, por gjithë kjo tjep në aludusë që jo, kini në ndomin e buzjetit, minister që është ma argumenton të të për te opozitës, edhe asaj që shumë edhe ankesave si të unë e krytarët ndryshmë të komunave. Pa tjetër. Tash, prej bugjetit që ndahet, fillimisht për si vjetë, janë diku 750 milion euro për komuna. 750 milion euro janë me njëherë dahën prej bugjetit edhe ju ipën komunave në bazë të numrit të banorve. Aty s'ka shansë për diskriminim, sepse është formula në bazë të numrit të banorve proporcionalisht ndahën ku po i referohen pastaj opozita, referohen në këto projekte që shtohen gjatë një viti, edhe ato po këthire në emërtimet si pas lokacionit. Për shumë shtimin e përmendot është institutit special në shtime, që është projekt Kërgja Kapital, po a e nuk po për komunën e shtimes, a është nevoj e shtetit. Vetëm se është rindërtimi i ati projekti, edhe është duhet pa tjetër më konë në atë komunë. Po nuk është që po bëhet për komunën. Por, Shka harohet, që ka poharot është për shemull, që ku është hilja këtu? Ta zojmë, rruga dollë të ka pas në 7.000 milion euro budget, po e kanë mojtë pej 2015-ës aty. Edhe tash, nëse na i shtojnë a 10 milion euro e bojmë budgetin, sepse kemë nërmen me kry punën, nëse rrugën për Mitrovic, e shtojnë budgetin, se o nërmen me kry punën, këta s'pe logarisin që këtu jënë shtu pare. Këtë, jo, këtë për thëtë o konë projekt, përshemull, për shumë për stadion Ferizaj që shtu ma bënë në një ditë, ke stadion me projekti jo pej 2017-ës, a 2019-ës, ta shë po, po 500.000 euro o konë, ta shë ki 13 milion. Së përdi po, ja, do në në shë... Ti projekti në ki përdojnë simponisë. Në shë dalimi madhë, po. Po, përveç asoj, blokim të komunave nuk ka pas, ka qenë ligji amandamenti që është bo për LDK-ës. Amandamenti i bugjetit për tyrat vetanake vjetë, kur është bo, është bo për LDK-ës, është bo gabim, na e kemi votu Në ekhemi votu atë amendament që e kanë prezentuata, po fatë këtësish ka qenë nga bimë. Edhe pas të ka do ashtë mu si minister me rridërgu edhe një herë budgetin në kuvent për me ndryshu që atë amandamentin që ka bollit dhe këja me përmirësu. Edhe me i leju komunat. Por, që mundet me pas blokad një komun, si komuna Prishtinës, për shemblë që i kanë dalë suficit 50 milion euro. 50 milion euro vjeti i kanë tepru që shmoj jone me bloku komunën, kurën ja kom miratu projektin e ja kom nënshkru e ja kom siguru financimin 80 milion euro për ngrohjen solare me zëru kapacitetin e termokosit, 80 milion euro projekt, 54 milion euro e në grant, dhe më thonë pëjtyne, Ministria Finansav, Qeveria Kurti e ka siguru për komunën e Prishtinës. që shë për blokojshmi na, s'ka blokada ty, për prizren njejt, 6 milion euro, është projekti për renovim të ndërtesave publike me bërsh e kemi siguru. Do më thonë, qeveria e ka dhonë. Ka projekte në vazhdimësi që, si do mos Ministri Qeku e marë parasysh prizrenin si qyteti vjetër me shumë monumente, për qdo ditë pëthuj se e postojnë ka një projekt që investohet aty, si kur ma për para. Ministrë, si gjitha këtojnë... I kemi dikona të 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 minuta në fund, për du më në alë të kërkesa opozitës për krimi në komisionit për kontratat ose tenderat një vërimorë. Se, Ministrës, për votoni komisionin hetimorë, edhe së so është numëri i këtyne statistikave të kontratave një bërimore, a kini thy kontra, a kini thy rekord, edhe na edhim, jemi eduku që ashtu edhe me juve si në opozit në atëko si vëtë vendosje, edhe është një atë civile në atëko, që tenderat një burimor, gjithëher jën 80%, dhe të përshin, në dhe dorës e mundësi e, korup e korupcionit. Se nuk përvëtoni këtë piesë, sot tendera një burimor i këni dhonë, E kontestoj zonja Hikmet e Bajrami tonë e deklaratin në Zotit Mujar, e merë dhejme një statistikë në basë pasyra financiare, si kush ka dhonë ma shumë, sa so keni dhonë një, sa so ka dhonë komunat, po duke në këtë ishtë zonja, po të lutë nga me që pak me shkurë 3 minuta, si kom edhe 2 edhe dy, edhe dy, edhe dy, edhe dy, edhe dy Tash, punë tjera. për tjera. Për me i ra shkurt, kjo farë pune, e, paka shumë në gjanë, si kur me këtë punën e, e Serbis që ka bo krimi në Kosovë dhe gjithë e dim, kusho Serbia që ka ka po në fund në përfundu me gjukatë speciale edhe lëftartë të tanë të gjukua tje. Po bani paralele më së vëzitës sërbis, nuk përdu më kësë përdorë deklaratë. Jo, s'ka s'ka kësë përdorë, dhe më thonë, është pikrisht kjo legjik, analegjik. A së po bani paralele, paralele me së tyne është, dhe këtyne ministra jo? Po, po sakt. A shtë eronë, mi thonë, opozitës? Jo, nuk është, na, na e dim që ka bo kjo opozitë, po sështë është asë eronë, asë mi thonë, as hiqë ma lartë... Së është pak eronë, ministra? Tash, tregëm të ja është eronë, nëse... Eronë me bo paralelit dikujna me sëbi, të ditë krimet. Tregëm të ja nëse delë për shemull një antari kryesis nësë zgabëj është Gazmen Muagjeri, edhe del thët qeveria kurti për po i trajton pakicat si në kohën Miloševiqit. A ka thonë qo? Minister... Mirë po kjo është thonë. Edhe pastaj e kemi edhe presidentin e Sërbis Vëqic që thët në OKB atjen këshilë cigurimit, thët Qeveria Sfëdumit, kurti e ka po, bëjetën të pajetushme po, për sërë. Po, së përdu mi i të kontekste të sërë, është një një argumentimit, jo? unë vetëm them fakte. Të një të një ta e kemi edhe kur vjen e, i dërguar i speciali e skobar, thëtë kemi ndëgju zona që qeveria kurti dhe më thonë nuk po i bën këto të zënë qështjën e dinarit, e, e ka bo sepse e, ka një farë synimi me bojetër matë fështirë të qytetarve sërbë në Kosovë. Êshtë linja njëtë, dhe kur ke këqyra me kënë o taku, vla, kjo që po fletë kështu, një ditë për para ishë pas taku me gazmen muagjerin dhe më thonë, nuk për i shpiki këto gjona. Këto gjona, do të thonë, e ke fakt, e ka deklaratën publike, këmë harun cilin emision. misjan. Gazmen mua gjeri e thotë këto. E këmë dëgju edhe prej eksponentve tjerë, Do të thonë, që tërheqin kësi paralele. Këshu që edhe në këtë rast, na e dim shka kanë bo këta me tendera e me kontrata për para. Bile, bile, tash, apo doj me këqyrë si përqindje që po kanë qef këta e jo si vlerë absolute, përqindja ma e lartë e tenderve të negociuar. Pra, se edhe si oh. terminologi, të një burimor nuk existan në listë përkurimit publik, oh. po është kontratë e negociuar, është në vitin 2015, ku 16.1% e kontratave të dhëna atë vit, kanë qenë tender të negociuar, kontrata të negociuar. A e dikush ka qenë qeveri atër? PDK, LDK, Isa Mustafa, Kryu Minister, Avdolla Hoti, Minister e Financa, Fykmete Bajrami, Ministre e Trektis dhe Industris. Nësë të kujtohet. 16% e kontratave kanë qenë të negociuara. Por kjo jo do mëzda mundët a priori me u përcaktu si e, e, kesh për korupcion. Ka Ko arsyje pëse banë kontratat të negociume. Por këto qëlimi është vetëm me gju balë sa më shumë, me shpresën që dishkan gjitët, se e ke po dhe shifrën e përmenin 200-240 milion. Kur hene këshyrë të ministrive, diku 60 milion, të komunavjen 30 tjera të mund tjenë të ndërmorë e Po edhe ato e diçka janë, është keku për shambull, 60 milion euro të kekut janë me General Electric për turbin. A ka korupcion këtë qeveri, minister? Valoj, kish, kish pas korupcion, nësë kish i mujtë me i batë gjitha këto punë, se së në këshin dalë parët, që së kanë dalë atyne. Unë tregova që shfilim të emisionit, në thëshin ku keni me gjetë parët për shtesat fmive 60 milion euro kushtojnë, thëshin. Në thonë, korupcioni ka ndodhë me ata, tash. Se s'pe bëni komisioni ti timor, pra nëse korupcioni ka ndohë ma ta, të pastë, se s'pe votani? Po, ma tu dëshmu që e past të pastë të burë, kjo kjo mu si minister vesh më hargjën kuhë. Dhe sot të nditën kom qenë ku ishte edhe sot kërkesa për një komision ti timor për libra, dhe më thonë, që sa vjetë ka pas sistem e që ndështë asë tërket sistemi me qështjen e libra, kur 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 se ka ngridzani, momentin që në rru sistemi me odhon paret prindve, jo kompanive, uqun me bo komisionit i morë. Dhe më thonë, qëtu për ashtaj problemi oh, që... Ministër, i, oh, oh, i... i kemi edhe tre minuta. Nuk ka synimi vetëm me dëshmu që do moment sa harti te këtë dikuj që do me gju laq. I kemi edhe pyte, tre minuta, dhe dy pyjtje. Tre minuta për javje dhe regjis, për javje dhe lojme dhe gjithë në atje. Ministër, për du më nëalë të së dë të pashtë në një ragim për konfiskimin e vilës të radojësisit. Edhe dhe të urave që ka ndërtu mbi krimë dhe nuk argument b që ka pëndodhë me biron për komisimin e pasurise dhe që ka pëndodhë me pasurin e konfiskume të radojësisit? ta sh shka ndodh, qka është të të me byron, byroja nëse zgaboj ka mëse një vetë që është vëtu, mirë po nëse më kujtojt sakë, du thonë opozita, grupi parlamentari PDK se pa dërgu në gjukatë kushtë të të është të është të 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 cili të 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 se si po mjerën si model pastaj, nëse dykush s'po ndëshkuat, po trimnohen këtë gjëbërësi. E ideja është që përmes mes byros për konfiskimin e pasuris pa justifikushme, me ja u marë pasurin që kanë glabru e kanë zhvat për pe, pej qytetarve, pej këti veni, pej bugjetit. Por o bloku në gjukat kushtetuse, dhe ende s'ka përgjigje për ta. Sa i përket pasuris së kriminelit Radojqit, që tashmë është në arati, ajo duhet fillimisht pra një pjesë e tyre aseteve është e sekuestruar, është termi ligjor nësës nga bëj, pastaj vje konfiskimi momentin kur ka një aggjukim edhe të gjukatës, pra kur përcaktohet që nuk është, është përfitume vej për penale, apo jenë ato që është e tjera juridike, që nësëm jurist dhe nuk, nuk merëm shumë e me procese, por që ka do të thotë është që manë fond pëndodhë pra pastrimi i një pjesët të teritorit të vendit tonë prej kriminelve të cilët në kalumen, pra asë që është imaginu, ba. që mund të prejken, sepse kanë qenë Kanë qenë pjesë dhe qeverisë. Ministrë, i kimi te i kalumi minuta të varapo, po poskëm së varapo në alet të ke pjesë. Shka përndodhë me fondin në fondin sovran? Pa të sot pjytje dimë që si ka përfunduodha i nëzikuat kushtetuse, pa të sot nuk arrita me konfirmu sakt, pa të mundësi edhe zhoa që edhe fondin sovran e ka rëzut gjukata kushtetuse. Nuk kam dëgju një gjatë ti. Sot do raportu si lajmë, si pas informat të të ndryshme të medjave, është dëgju nga gjukata kushtetuse. Nuk, nuk kam dëgju një gjatë ti, nuk është se do të pëfasohesha, duke marë parasysh pra në vazhdimësi këtë qëndrimin që gjukata kushtetuse ose të apengaj reformën që për e njësë qeveria, ose të mundohet të gjuj thasë në shpinë me shpresën se mos përdzohet. Po thoni se kjo është misioni për, i gjykatës kushtetuese ministri. Deri më tash këto e ka dëshmu. Do të thon, un ti tregova rastet, mund t edhe të him edhe në çështje specifike se si kanë ardhur deri te vendimarrja, do të thon, kur e kanë pa që mundet me u bani reformë mirë, edhe qeveria mundet me shtyni qashtje për para, e kanë bloku. Dëmë thonë, cila është arsyja, pse paga minimale është bloku që sa kohë Cila është arsyja? Cila është arsyja, pëse Ligi për fundin sovran, po dash ka për shemull, mos të para gjykej, për është bloku dërita, është cilja është arsua që është bloku biroja për konfiskimin e pasurisë pa justifikushme. Pra, gjitha këto gjona, ka dhe që në marrë me, me Komision të Venedikut, dhe më thonë, kanë marrë edhe Komision të Venecias, kanë marrë edhe rekomandime, edhe miratime dhe aprovime prej komisionit që gjanat të tila e në regull, për shemë mëllet e të këshili prokurorial i Kosovës në Sëzgaboj ka qenë, dhe gjukata kushtetu se thonë, Nuk është vetëm qeveria këtu si palë, ka dhe palë të treta që kanë konfirmu që ligjit saktume janë në regullë, dhe gjukata kushtetu se i ka rëzu. Minister, së mjetë kërës të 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 prafës të falë në ru, ju po asantë në studiu, falë në shumë për kone të mas në konsideratën, të ditë mas një seantë se këzë atë të lotë shumë në sëtë në kuvendë. Falë në dherët shumë për kone në konsideratën. Falë në dherët të juve. Uh, Kërë është të krejtë se këtë për këtë emisionën për sëantë, ju rejë në atë mirë, zëndë një randë ratë mira, ju rejë në atë mirë, Shala Ministri Spreket, së mujta më nëalë me folë të talimin e të sektori publik, që shë në rritë, do po aga që në rritë, për patëm disa shërtje, për se që e tjetër këmë më me në aspekt gëmanë dhe toj e Ministri këtë pjesë. Një rëjnë atë mirë, atë njësë. Njësë, në atë një lëta këmë prapënesë, dhe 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 dhe